shpi, vallai kurgjë. Po. Jo, jo, qyt ma herët vallai kesh në ndejnë lokal që aty. Po e diçka ma, një tension, diçka si nalt edhe Naimi që ashtu që të dit, a ku me dit, ty me pa di, çka veç. Njes, po më i me najtë në mëth. Po za herë kum najtë shumë ulën qëres edhe kjo është që shtojnë me, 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 me kilometrazh, rrin ulën, rrin ulën. Po i vallahi që shkum najtë në kur kushtet si kum pasë, ulun bllok, ulun qiment, Te për mirë e këm, për të ka fërtje me knash në meto. A je ba bëdal ku, për jo, i motra me di që ki kushtet, pa je normal unë e silikon në kitë kohë, unë më shpërthejnë ka shkejt 8.000 në autobus. Hajt, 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 se të bëni si gjumë, se ma rova diqa. Hajt, të të vraftë zoti për... A ka lëshu zoti një gjumë, A në rrët hyshmi, a i zëtë e din. Ti me për dinjeri hiq veç në palë problem. E po. Shka e pa shka gjetë, mërë kjo din këtë vak kur nuk len, gjithmonë quhet para sabahi. Dhe shka e pa shka gjetë. Sofi? Sofi? Tri herë se në shtanë se vapë. Sofi? Oj, Sofi! Esh, bratje. Sofi! Që më sa u bo, që sa u bo dreka, ej! O, Sali, hati, ha se s'më june. S'po tham kështu me hongër, po qu se u bo vënë, që më sa sa hati? Plaj, mëre se ki mu që nesër herën, masi u bo vënë që përrin? O, s'po tham ashtu, Sofi, Qu se e kam një lajm të gëzueshëm për ty. A ka kam ashtu sabiti, ja? Se ka që do vjeti për bo? Po le bre çfarë sabiti, e kam një lajm të gëzueshëm për krejt shqiptarët e Kosovës. Lajm të gëzueshëm për krejt Kosovën? Po. E pas kanë vendos politikanët mo mos me vjedh. Një me t'ja pas të ka artu, se se i pas ka hyp liftit për pjetë. Sofi. Fol bref. Qu, qu pak, qu pak. Pa iftar, çka mu qu e Sali? Pa iftar, me pa qu pak. Qu, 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 Halo, qu, ke në ndikim gjumit. Fol! Shtiu ma nej. Erdha pi shehri që ta. A ma bleve spanaqin? O ty spanaqin, po çfarë spanaqin, e kam një lajm të gëzueshëm, një lajm të mirë. Për ima? Po vallai. Më shumë thuj që që martu e Miradia në lëpsh. O, ku, ku, e kam një lajm të gëzueshëm për ty, lajm të mirë. Lajm të mirë? Po. Mos më thuj, Sali. Pse? Mos më thuj, që që ka marrë djali atje nusën në Zvicër. O, mu ke bon që tash si Mustaf Muçaj. Po, dole, ja, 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 po çfarë lajme ti Mustaf Muç për pash familjen mos më shërdha. Ha? Ik pra mos më shërdha pash familjen. Shafi, a diçka të ndodhë na? Ha? A, Po më rina mjetë në lësh, ta shqiptarët edhe s'ka që na qetë. Qysh më në lësh? Lësh, bashkë në lësh. Oj, Sofi. Fel! Lajmi është i mirë, oj, Sofi. Vish, a, a bëda më ta tregu? O, Mustaf Muç, o, Mustaf Muç, veç me lajme. Po pse more Fadile kryziv jeti? Es bre, mos më shërdha. Lajme ti, lajme ti. Qaq. A të kallzej, Sofi? S'na më kallzën. Qysh mos me të kallzej? Pa du më kallzu si ki lajme të palidhje, edhe ashtu më kanë rrosë lajme në shpi s'po di ku mi lanë. Qysh mos pa di? O, ti kur mend s'ki më mush? Punë e madhe që ti e bone nami, ti mos fort, ti, ti, ti fort, që ka që jam një me që tu mend kur ma gac ki me... Jella bëll, në seksi jam. Tash, edhe mu më tek me ta kallzu lajmin, s'ka me ta kallzu. Se pa tash ti fëmija kallzëm. Hiç ka me të kallzu, unë jam i vendos, kë tham jo, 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 jo edhe u kry. Qysh bëhet pes? Pa kallzëm? Sofi, shut up! Që në shqip do të thotë mshele gojën. Shut up, shut up, edhe ashtu mshele pota po ma qele. Po ta qelin holki. Qura mra. E? E bro? Helikopter, bre! Praj, praj! Po hajr pash djola më po bajroma? Hajr pash, ha. Ja bëna unë farë bajrami, pati çfarë lajmi të mirë, pa krejt shqiptarët, çfarë lajmi të mirë. O, mshile gojën, që dhe unë e keshtë i kallzu për qëtë lajm, pas se hankës, do e kemi kallzu, se thëjo kja. Fali me fa, fa lajmi, fali çfarë lajmi se tranut. Po, këtë si kallzoj shumë me zër, me ka Po, me zër, me zër, qysh ja me zër. Qëre non, pej sodit edhe tutje, tash e mas na kena mu knaq. Pse? Fal me? Qysh me për shka? Për shka? Për shë të zi. Po, unë e keshtë i kallzu, po s'po dën me kallzu. Prej, sot e Mos tut! i kallxo, o çuran, mos i kallxo se s'po do me kallxo edhe pik. Po, një mojë, mos kallxo, shaki që po vërtet. Qure? Po, mos kallxo. Krye Me mra. bo dhe ti ti që... Eh, i tash, s'po të me të kallxu, unë e ky gëzom, ti E ti s'gëzon. rrje vetmuar. Okej, qysh për lezë djalja? Vlora Qitaku. Në rregull është? Alo, Vlorë që je më falë për kohën, është apo të pengoj se ti që je me punë? A rati ja? Me kënë? E, po më në kanë soje, po të, që, që ka, që për do kështë me kë... Qysh? Liberalizimi, liberalizimi vizave? Tash unë kam drejt me jesë këtë të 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 thotë. Bravo! Ha? Je pa kallzani mue. Je, u kall. Ja, ja. Qa ki, ej? Që me ta? E mëre zot. E mëre pe kom dit. Safi, kush ke Allah i le kallxem? Qa u bo, kush ke? Vlora Qitoku, tha, liberalizimi vizave po. Se ju veç dilni në qytet edhe hani për palidhje, sa në vesh nuk merrni. Po në pe fillimit deshta më ta kallxo që t'lajm pas s'pëdon ti, s'goj se mëre. Gjesha po s'del me të kallzue, se veç e, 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 e moni kryet palidhje e moni. Liberalizimi vizave. Shkoj me s'goj. Qysh? Non tash, do me thonë dhe unë jam bo evropiana. Po fort ka të nori, zona ti po posh evropian. Për një ditë po posh evropian ti. Kur t'ku menu se në këtë Kosovë ka më bo një ditë mirë? Ja ka mu po, edhe pse po bjeshi ka herë pas ka lidhje. E, qa ka për drek? Kina hjek që shtojnë me vite me dekada që hinë me dhe atje dhe atje. Safi, qa kem për drek sonte? Vesh me sahona kështu. E non, boka ka me shku me ble. Ja shka blenë aty, valla. Më sa problema dhe i betë se tash duhet më rru me hi në Evropë i ri. Qa keni mëre? Hec mëre, Gjo, qa me. po që ka? E, ka? U, u, zot isha hi krejt, apo beson deri nesër që shtë kisha në. Ai ka mojt doja premtime, ta dëgjon. Ua! Non, Fal. dojen, në Zvicër. Pa? A di që ka thonë? Ma, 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 ma. Ja, ja, po, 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 fill, fill. Tasha, zot, Hajde. s'maj. Çu, çu, Vlla, çu. kem na, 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 na. No, no, no. S'maj, Po, Shafi, hajde, Shafi. Po qa ki, ka dalë që të thëmë. Ka pe thirrë dojën se, a di që ka Ma, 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 ma. Ja, ja, Shafi. Ma për se ti e ki. Po, Po ti e ki nona- vlla. Shafi, ti e ki vlla. Po, Po i nona, të ka thonë 100.000 herë. I theshe, merr ma djalin se ke veç bima ko, Po, ka veç thonë. le ta bon vizën, Pa, ti ka thonë. me punë, me pare, me kaketi, ko me banesë. Edhe dy gratë pështill ta ka thonë. Tash, thirrë thyt dojës. Ama ti se. Viza do heqin pa shkej. Lepi shtë Mustafa. Shuj qetësi. Mustafa, Tash. me doja. To. Me më, më Mustafa. Hajde, hajde, thirrë. Alo? Më bo mirë. U lajmru be qika, ja. Thirre dhe herë, thirre dhe herë, thirre dhe herë. Aha, ka dalë se aja sekretarisha tina. A ulmi prapë se po rrina Hajde, që me. shtu. Mos jo. Ama Ha. re. Kish, kish. Alo vllovi jam. Doja. Mirë jena krejt, rahat që shini ju ajni mirë, grun që që ki fmina, po shkojnë në shkolla, jua, po pin bira, mi, krejt, ra- o vllovi jam veç do, a flajt, qa keni më në krejt flajt, Vlora flajt, ti flajt, on flajt, po, je veç, li- a dhe vizat na kanë hjek, o fali, fërti na gëzu, a dhe qa thira vllovi jam, Riple? Po, e bre, po, ja bre që të përpën nga këtë, e, ngëm, e, djali që ke thonë me mora atja, po ti tash vizat e një, kur dush mëra, alo, alo, Mustaf, Mustaf, o vllovi jam, Alo? Alo? O doj? Doj? O, o, alo, o doj? O doj? alo, Mustaf, vllovi jam, o, vllo, vllovi jam, Alo, mik, o mik. Mik. Alo, alo, doj? Doj? Alo, vllovi jam, Mustaf, O doj? o Mustaf, O mik, o mik jam.